Në këtë edicion në koha jon do të ndiqni, kufiri detar me Greqinë, reagon Zaganjori, zgjerimi nuk bëhet në mënyrë të njëanshme. Rritet numri të shtruarve në spitalet COVID-19, 116 raste të reja dhe 5 viktima. Vetëm brenda një ore, 2 persona kanë humbur jetën si pasojë e një aksidenti në punë. Vijon të mbetet shqetësues situata me pandemi në vendin tonë. Në 24 orët e fundit Ministria e Shëndetësisë njoftoi se janë regjistruar 116 raste të reja në 835 testime të kryera për rastet e dyshuara me COVID-19. Ndërkohë 5 pacientë nga Tirana kanë humbur betejën me virusin duke ndërruar jetë. I lartë mbetet edhe numri të shtruarve në 2 spitalet Covid, ku plot 189 pacientë, ku duke shënuar një rritje të lehtë nga një ditë më parë, ku 20 prej tyre janë në terapi intensive, prej të cilëve 8 janë të intubuar. Vetëm brenda një ore, 2 persona kanë humbur jetën si pasojë e aksidentit në punë. Fillimisht një 35 vjeçar ndroi jetë rreth orës 14:50 gjatë një aksidenti në punë. Ngjarja e rëndë ndodhi në një fabrikë në Kamës. Shtetasi me iniciale BM dyshohet se ka hapur makineritë e fabrikës duke shkaktuar plagë të rënda. Ai u dërgua menjëherë në spital, por nuk arriti të mbijetonte në plagët e marra. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thotë se raporti i fundit e EUCHAM, që rëndit Shqipërinë në 3 vendet e fundit në Europë për të bërë biznes, konfirmon qartë se kjo qeveri ka dështuar. Sipas tij, sot kriza është rrinë në çdo hall të ekonomisë. Shqipëria rënditet në 3 vendet e fundit europiane sa i takon klimës së të bërit biznes. Dhoma europiane e tregtisë që mbledh në vetvete mbi 20 milion kompani sipërmarrëse, rreth 43 dhoma kombëtare të tregtisë publikoi raportin për vitin 2020. Sipas tyre, Shqipëria rënditet në vendin e 44 nga 46 vende që janë marrë në analizë. Sipas European Chamber, vendi ynë së bashku me Maqedoninë e Veriut dhe me Francën ka pësuar një rëndje më të madhe të klimës e të bërit biznes në krahasim me vitin 2019. Profesori së drejtës ndërkombëtare dhe relatori i çështjes së marrëveshjes së detit me Greqinë në vitin 2009 në gjykatën kushtetuese Xhezair Zagunjari thotë se vendimi apo nisma e Greqisë për të zgjeruar ujërat territorial në detin jon deri në 12 milje nuk mund të shtrijë efektet në mënyrë të njëanshme mbi ishujt apo masat shkëmbore. Në një bisedë me Zërin e Amerikës, zoti Zaganjori shpjegon se në rastin e ishujve ndiqet zbatimi i parimeve të barazisë. Ai vlerëson se propozimi i Greqisë çon në bisedime mes palëve dhe përcaktimin e hapësirave detare mes 2 vendeve, dhe kjo duhet përshëndetur. Në kryetar Lëvizje Socialiste për Integrim Petrit Vasili thotë se kryeministri Edi Rama po mashtron publikun në lidhje me çështjen e marrëveshjes së detit me Greqinë. Vasili ka publikuar një deklaratë në vitin 2018 nga Rama, ku asokohet thoshte se një marrëveshje si ajo kalohet në kuvend dhe pastaj në gjykatën kushtetuese. Përmes një shkrimi të publikuar në Facebook, Vasili shpreh se Rama thotë se presidenti Ilir Meta është kryefjala dhe se pa dijenin e tij nuk mund të ketë marrëveshje. Ja çfarë shkruan ndër të tjera Vasili. Pra sipas Ramës, do të ishte parlamenti sovran që do të miratonte marrëveshjen dhe ndonjëri, po të kishte ndonjë ankesë mund të shkonte në gjykatën kushtetuese ku do të ngrihet dhe kjo çështje. Pra zero referencë për presidentin nga Rama, thuajse se ai nuk ekziston fare, deklaron Petrit Vasili. Kryeministri Edi Rama dhe njerëzit më afër tij në radhët e rilindjes konfirmuan sot se do të kenë ndryshime të forta në kabinetin qeveritar. Nga qyteti i Vlorës, në një intervistë për Top Channel, kreu i qeverisë la të kuptojë se një pjesë e ministrave që sipas tij e ndjejnë veten të lodhur nga punët do të kalojnë në stol rezervë. Ndërsa Ilir Beqaj, ish-ministri dhe miku i Edi Ramës, që u rikthye sërish në drejtimin e fushatës në Shkodër, tha se ndryshimet në qeveri janë të nevojshme, por vlerësimet për kohën dhe emrat i bën vet kryeministri. Larja e sapeve brenda rilindjes sapo ka nisur dhe ikja e ministrave që kanë firmosur koncesionet nuk është një proces i thjeshtë. Ata që u vunë në shërim të rilindjes duke firmosur çdo aferë korruptive nuk do të pranojnë largimin nga skema me batuta. Tashmë nuk ka më akte politike brenda rilindjes, por logjik shantazhi dhe kërcënimesh. Deklaratat e kupolës së rilindjes për largimet në qeveri vi vetëm pak ditë pas takimit në Labinot, kur kryeministri ndau punët për fushatën e ardhshme elektorale. Shumica e ministrave, si Pandeli Majko, Belinda Balluku, Besa Shahini,
Sander Leshaj, Gent Sakaj, Blendi Klosi dhe të tjerë u lanë jashtë menaxhimit të fushatës elektorale. Sinjali është i qartë, në fushatë dhe në qeverinë e ardhshme, këta emra dhe shumë të tjerë sipas Edi Ramës nuk përballojnë dot kërkesat e rilindjes. Kriteri për largimin e ministrave sipas saj që thotë Edi Rama është vetëm lodhja e anëtarëve të kabinetit qeveritar. Pas 8 vitesh qeverisje, normalisht që lodhja si fenomen fizik është i pranishëm në radhët e kabinetit. Mirë po kjo nuk vlen vetëm për një pjesë të ministrave. Pas kaq vitesh, e gjithë qeveria dhe vetë rilindja është e lodhur dhe nuk ka më çfarë të ofrojë. Lodhja nuk vjen si pasojë e reformave apo qëndrimit gjatë gjithë kohës në funksion të qytetarëve dhe drejtimit të punëve të shtetit. Rilindja është e lodhur nga koncesionet marramëndse që kanë zbrazur totalisht buxhetin e shtetit. Duke filluar nga tenderat, korrupsioni dhe shkatërimi i institucioneve ishin aktet më kryesore të kësaj mazhorance. Normalisht që edhe korrupsioni kërkon mundë dhe djers dhe vjen një moment që ministrat dhe rilindasit nuk munden të vazhdojnë më tej. Në 8 vite, kjo qeverisje prodhoi papunësi, eksod masiv të shqiptarëve, abuzime dhe degradim të institucioneve. Edhe kaosi dhe rëmuja kërkon mund dhe tashmë kabineti i rilindjes nuk ka më asnjë ide dhe fuqi për t'i bërë gjërat më keq. Kjo për arsyeën e vetme sepse më keq se sa kaq nuk mund të bëhet, dhe çdo gjë ka prekur fundin. Ndaj fundi ka nevojë për ndryshim politik dhe social, por kjo nuk mjafton vetëm me largimin e ministrave. Shumica e emrave që janë sot në institucionet qendrore të shtetit nuk shihen për asgjë. Karrierat e tyre nuk janë politike dhe ngjitja në majtë të pushtetit nuk është për merita intelektuale apo për shkëlqim si politikan në fushatat elektorale. Se emrat e ministrave të qeverisë për herë të parë nuk njihen as nga socialistët. Shumë prej ministrave janë prodhime që kanë dalë nga inkubatori i rilindjes dhe nuk janë votuar as në forumet e Partisë Socialiste. Ndaj, nëse janë lodhur këto vite, kjo nuk ka ndodhur për shkak të punëve të qeverisë, por për shkak të agjendës së rilindjes. Si të jenë në kabinet, apo si të ikin prej saj, në cilësinë e kësaj qeverisje, ata nuk ndryshojnë asgjë. Sepse problemi nuk është vetëm tek emrat, por tek modeli. Ky model që pam këto 8 vite është më i keqi, dhe zgjidhja nuk është ndërrimi i emrave të ministrave, por largimi i të gjithë rilindjes. Kryeministri Edi Rama dhe njerëzit më afër tij në radhët e rilindjes konfirmuan sot se do të kenë ndryshime të forta në kabinetin qeveritar. Nga qyteti i Vlorës, në një intervistë për Top Channel, kreu i qeverisë la të kuptojë se një pjesë e ministrave që sipas tij e ndjejnë veten të lodhur nga punët do të kalojnë në stol rezervë. Ndërsa Ilir Beqaj, ish-ministri dhe miku Edi Ramës, që u rikthye sërish në drejtimin e fushatës në Shkodër, tha se ndryshimet në qeveri janë të nevojshme, por vlerësimet për kohën dhe emrat i bën vetë kryeministri. Larja e sapeve brenda rilindjes sapo ka nisur dhe ikja e ministrave që kanë firmosur koncesionet nuk është një proces i thjeshtë. Ata që u vunë në shërim të rilindjes duke firmosur çdo aferë korruptive nuk do të pranojnë largimin nga skema me batuta. Tashmë nuk ka më akte politike brenda rilindjes, por logjik shantazhi dhe kërcënimesh. Deklaratat e kupolës së rilindjes për largimet në qeveri vijnë vetëm pak ditë pas takimit në Labinot, kur kryeministri ndau punët për fushatën e ardhshme elektorale. Shumica e ministrave, si Pandeli Majko, Belinda Balluku, Besa Shahini, Sander Leshaj, Gent Sakaj, Blendi Klosi dhe të tjerë, u lanë jashtë menaxhimit të fushatës elektorale. Sinjali është i qartë. Në fushat dhe në qeverinë e ardhshme, këta emra dhe shumë të tjerë, sipas Edi Ramës nuk përballojnë dot kërkesat e rilindjes. Kriteri për largimin e ministrave sipas saj që thotë Edi Rama është vetëm lodhja e anëtarëve të kabinetit qeveritar. Pas 8 vitesh qeverisje, normalisht që lodhja si fenomen fizik është i pranishëm në radhët e kabinetit. Mirë po kjo nuk vlen vetëm për një pjesë të ministrave. Pas kaq vitesh, e gjithë qeveria dhe vetë rilindja është e lodhur dhe nuk ka më çfarë të ofrojë. Lodhja nuk vjen si pasojë e reformave apo qëndrimit gjatë gjithë kohës në funksion të qytetarëve dhe drejtimit të punëve të shtetit. Rilindja është e lodhur nga koncesionet marramëndse që kanë zbrazur totalisht buxhetin e shtetit. Duke filluar nga tenderat, korrupsioni dhe shkatërimi i institucioneve ishin aktet më kryesore të kësaj mazhorance. Normalisht që edhe korrupsioni kërkon mundë dhe djers dhe vjen një moment
që ministrat dhe rilindasit nuk munden të vazhdojnë mëtej. Në 8 vite, kjo qeverisje prodhoi papunësi, eksot masiv të shqiptarëve, abuzime dhe degradim të institucioneve. Edhe kaosi dhe rëmuja kërkon mund dhe tashmë kabineti rilindjes nuk ka më asnjë ide dhe fuqi për t'i bërë gjërat më keq. Kjo për arsyeën e vetme sepse më keq se sa kaq nuk mund të bëhet, dhe çdo gjë ka prekur fundin. Ndaj vendi ka nevojë për ndryshim politik dhe social, por kjo nuk mjafton vetëm me largimin e ministrave. Shumica e emrave që janë sot në institucionet qendrore të shtetit nuk shquhen për asgjë. Karrierat e tyre nuk janë politike dhe ngjitja në majtë të pushtetit nuk është për merita intelektuale apo për shkëlqim si politikan në fushatat elektorale. Se emrat e ministrave të qeverisë për herë të parë nuk njihen as nga socialistët. Shumë prej ministrave janë prodhime që kanë dalë nga inkubatori i rilindjes dhe nuk janë votuar as në forumet e Partisë Socialiste. Ndaj, nëse janë lodhur këto vite, kjo nuk ka ndodhur për shkak të punëve të qeverisë, por për shkak të agjendës së rilindjes. Si të jenë në kabinet, apo si të ikin prej saj, në cilësinë e kësaj qeverisje, ata nuk ndryshojnë asgjë. Sepse problemi nuk është vetëm tek emrat, por tek modeli. Ky model që pam këto 8 vite është më i keqi, dhe zgjidhja nuk është ndërrimi i emrave të ministrave, por largimi i të gjithë rilindjes.